Një hitim i ri është nisur nga ish presidenti i Egjiptit Mohamed Morsi për spionazh. Ai dyshohet se si ka dorëzuar në Katar dokumentet e sigurisë kombëtare, njoftoi të mërkurë në agjencia shtetërore e lajmeve. Nëse akuzat do të vërtetohet, ish presidenti rrezikon dënimin me vdekje. Në muajin mars, ministri i Brendshëm i Egjiptit ka akuzuar ish sekretarin e Mohamed Morsit se i ka dorëzuar një kryeredaktori të Al Jazeera Jazeera's dokumente të cilat përmbanin informacione mbi ushtrinë egjiptiane. Pas rrezimit të Morsit më tre korrik të vitit 2013, vllazëria e muslimanëve u cilësua si një grup terrorist. Mardhenët mes Egjipti dhe Katari du përkejsuan, pasi i ka kritikuar Katarin për mështete financiare të vlazëri së Egjipti dënoj tre gazetar të Al jaziras së dheri me 10 vite burg në muajnë qërshor, dy prej cilve Egjiptian të redaksis vendore dhe një Australian, me akuzën se me informacionet e të tyre kanë dimuar organizata terroriste. Redi televiziva Al jazira njët për mështetin që i ka dhenë vlazëri së dhe ka qenë kundur grushit të shtetit me eqin e ishë presidentit Morsi. Më shumë se 15.000 demonstrues për omorësit janë burgosur, ndërshëse qindra të tjerë u dënua me vdekin në gjyqet masive, të cilat solën zemërimin e ndërgoptarve. Tre akuzet të tjera e janë ngritur më parën bimorësin duke përshirë edhe një përspionajsh.